ta shohëm se çfarë të drejte ka patur individi që ka jetu apo qytetari në shtetin islam. Një gjë që nuk e gëzon, nuk e gëzon edhe në kohën e sodit njeriu. Për shembull, nëse dikush kërkon ndihem prej teje, pa marë prasysh cilës fej të kon, apo qka është taj, nëse ti i jep mbrojtja ati, mbrojtje i jep ati, hinë në besën tënde, nuk guzon as kryetari shtetit, e as policia për shembull, e as një nuk guzon për shembull që ta thej një gjë të tillë. Do të thotë se imuniteti yt edhe identiteti yt në shtetin islam ka qenë domethënë në nivel shumë të lartë, të cilën thamë ne nuk e gëzojmë domethënë as me kushtetutat më bashkohore, e gëzojmë një gjë të tillë asnjëherë. Edhe pse dietarët, të gjithë dietarët thonë se qytetari i shtetit islam, i shoqërisë islame një gjë të tillë për shembull i garantohet, por çdo njëri prej dietarëve e potencon për shembull kushtet, me kushte. Për shembull, një kusht është të mos jetë për shembull shpion. Ai për shembull shteti e kërkon atë, edhe ka fakte se ai është shpion, edhe ti për shembull duhet ta futesh në mbrojtjen tënde. Kjo do të thonë nuk pranohet. Pastaj ajo mbrojtja jote mos bëhet do të thonë e pa kufizuar. Edhe disa dietarë thonë më tepër se 4 muaj jo. Më tepër se 4 muaj. 4 muaj për shembull ka të drejtën në mbrojtjen tënde. Të ecë, të lëviz, edhe asë kush nuk guzon asë gjatë t'i bëj. Edhe kështu më rafë. Po ku bazohemi në këta? Ja, për shembull, transmeton Buhariu dhe Muslimi dhe të tjerët, thotë se Ummi Hani, vajza e Ebu Talibit, shkon të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin e çlirimit të Mekës. Atëherë për shembull kur ke mund se kanë shku për t'i luftu ata, edhe ta mbytish diko, se ata kanë qenë luftë, në gjendje lufte. Por kjo shkon te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe thot: "Ja Rasulullah, o i dërguari i Allahut, Aliu, ajo është prej pak më ndryshe, ka thonë, pretendon biri i nënës time, Aliu, se ai do të mbyt, do të avras, një njeri të cilin unë e kam fut në mbroqen time." Shqyqoni në vjena dhe zorë ne të gjejmë fjalë për të spjegu një gjotë të tilë, e jo për të realizu. Ha? Jo për të realizu. Pra, Ummi Hani, grua të qenë. Edhe të shohëm se çfarë statusi, a ka bë dallim shteti islam mes, për shembull që akuzon, se u bën pa drejta grave. Edhe të drejtën politike e ka pas. Të garantuar. Kjo faktikisht hi në të drejtat politike. Luft bëhet, ajo e mbron dikë. E futën në mbroqen e vetë, në besën e sa hine. Edhe Hazreti Aliu ka thonë, unë do të mbytjat. Shëgjoni, kjo e ka futën në mbroqen, edhe Islami nuk të pyet pse e futën në mbroqen, tante. Keni parasysh. Ta shumë nuk du të sjellë shembuj, mendoj se e keni qartë. Në një shembuj, po shembuj konkret. Edhe kështu që ankohet kjo të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai person ka qenë
Ibn Hebira, e kanë qu këtët personit. Për jamiri se Allah vërësëm si e përgjigjen, thot, qad e gjërna men e gjërti ja umme hani, oj ummi hani, ne edhe ne e fusim në mbroqen ton, atë që e ke futi në mbroqen tënde. Shqyqonit të më thonë, qëfar vlere ka individi, apo qytetari në shtetin islam. Edhe pastaj këthehet dikush, për shembull, thot diçka për islamin.